Usain Bolt, Arjes Merrit dhe David Rudisha janë tre sportistët që do të luftojnë për fituar çmimin atleti i vitit në mbrëmjen galaje që do të mbahet në Barcelonë, e cila përkon edhe me 100 vjetorin jubilar të formimit të Federatës Botërore të Atletikës. Pavarësisht se kandidati potencial për të fituar çmimin atleti i vitit është Jamaikani Usain Bolt, Amerikani Merrit dhe Keniani Rudisha do të përpiqen të rivalizojnë njeriu më të shpejtë të botës. Bolt sidoqoftë ka avantazhin e vet faktin se vjen pas një viti spektakolar të kurorzuar sidomos me Olimpiadën e Londrës, ku ai fitoi dy medalje të arta në 100 dhe 200 metër në garat individuale, pa haruar edhe medaljen e artë në garën e 400 metrave stafet me ekipin kombëtar të Jamaikës, duke e çuar kështu në 6 medalje të arta në Olimpiadë, pasi të njëjtën arritje ai kishte pasur edhe në 2008 në Pekin. Ndërsa sportisti nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, Arjes Merrit, nominohet për çmimin e atleti i vitit pas fitores spektakolare në Olimpiadën e Londrës të garës së 110 metrave të shpejtësisë me pengesa, duke vendosur edhe rekord të ri botror, sikurse bëri edhe kandidati i tretë për këtë çmim, keniani David Rudisha, në garën e 800 metrave ku fitoi medaljen e artë me rekord botror. Sa i takon kategorisë së femrave në garë për çmimin atletia vitit, janë amerikane Allison Phoenix, fituese e tre medaleve të arta në Londër 2012, në garën individuale të 200 metrave, si dhe dy medale të arta në stafetat 4x100 dhe 4x400. Kandidate gjithashtu është Valeria Adams, neozelandezja 2x rriesht kampione olimpike në edhin e gjyles, si dhe Jessica Ennis, britanike kampione olimpike në Londër, në 7 garëshin e atletikës së lehtë.